Mirë mëngjes, Erzan, mirë se erdhe në studion e emisionit Mëngjeset. Mirë mëngjesi, mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. A, ke mujtë me përfundu vrapin për sot? Jo, sot akoma, kom e dalë pak më vonë. Po pret më nalë shio, apo se pret më nalë shion? Jo, në shio në dushëm, mirë po, kësaj rove, pasi jena një intervist, vendosa me dalë më vonë. Bukur shumë. Po, sa i pengon një atleti, një sportisti shio me dalë me vrapu, cilat janë ato, ndërshta, sfida që balafaqosh me shion? Pa e është e vështirë pak në shio, mirë po në shio në dushëm, sepse është ma fest, ma mirë, kështë që normal që është tereni është i lakte, ka balte, ka pengesa, mirë po në shio nuk e kam problem e se dufat. Nuk i shë pengesat. Jo. Ndërko, djelë që shëndikon është ma vështirë, apo jo? Normal, djelë është ma vështirë, sepse dehidrohesh, ki nevoj për ujë më shumë, është ma vështirë. Po flasim për një vrap që të pret, një sfit që i ke vendos vetës, për ndërës 28 nëntorit i ke vendos me vrapu prej Prishtinës deri në Tiron. Filmisht, du të flasë pak për iniciativën, është iniciativë personale juja, apo jo, si erdhe kjo ide? Po, do me thonë, para 3 vite, kur kam fillu vrapimin, hera por ka qenë që kam vrapu, do me thonë, Prishtinë, Rauvesë, saksisht në fshatën tim të lindjes dhe nëftës, ka qenë një sfidë me një shok që e kena bo një sfidë i cili ka shty tani pasaj me mendu që në të ardhme me bo sfidë akoma më të mdoja dhe me thonë distanca më të gjata. Edhe gradualisht dhe me thonë për këto 3 vite me punë, me angazhime dhe me thonë vrapime shumë mdoja që kam bo, kom më ardhme një moment që me vendos me vrapu edhe ka gjatë, sepse është një proces i cili gradualisht në vetën tonë dhe të bënë me ndryshu, dhe me thonë prej një faze që je në përgaditjet vogla, e shë vetën që mundesh akoma më shumë, kështë që one kom vendosë me svidu vetën pak më shumë, sepse në tardhën me ndaj me vrapu akoma më gjatë se kjo distancë, për mu është distancë e parë, dhe me thonë ka që gjatë, pas asaj vitin e kalur 150 që e kam bo, edhe po besoj që mundem një dalë. Qështë e vrenë dalimin, a vrenë do një dalim të këvetja juaj në konë kër ju nuk keni vrapuar dhe këto 3 vitet e fundit kër ju ju keni përkushtu vrapit? Po, unë kam qenë futbolist, mirë po tash me krasu, do me dhe në ultramaratona, to distancët e gjatë, mbi 20 km, është diferencë shumë e madhe në krasu me futbolin, sepse në trupi e të vuan shumë, sepse ki me pas dhimbjet mëdhaja dhe të paparashikushme, mirë po momentin që arrin me bind vetën që mu pajtu me ato dhimbja, atërës s'ko me pas problem asë gjë. Ju tha që në bind 100 km ka qenë distancë? 150 vitin e kalu. Sepse distancë 100 km ka mbo shumë, 50, 10, 60, dhe më tonë edhe në përgarat në ndryshme në për Evropë. Ku ka qenë ndërsa shtigjet ma të bukra që ki vrapu? Po, shtigjet bukra ka gjithkon. Normal, në Kosovë i kemë bjeshte e sharët edhe bjeshte e nëmëra, mirë po kom vrapu edhe në Turqi, në Bursë, ata së fundi dhe më dhe në muaj në Korrek, e kam fitu venin e parë edhe atje në një garë 100 km. Ka, bjeshte janë përgjithsi janë shumë të një. Nuk e keni problem edhe bjeshke edhe në qytetë, sepse dikush i ka të ndame, pak a shumë i klasifikon edhe ku dëshërën të vrapoj apo të garoj. Po, realisht është ndryshimi madhë me vrapu në rafshë edhe në bjeshtë, sepse në bjeshtë kështë më fështirë, ki vështërsi ma shumë tereni është ma i përpërstatëshmë, sepse ki rëje, drunje, gure, ki dhe vëllën është më fështirë, ki të nëllëzët e mëdhaja. Mirë po, ne jëmë, se me thonë, i përzinë, as i vrapu si hibrit që i thojnë këta, dhe me thonë nuk e kam probleme që edhe në rafshë edhe në bjeshtë. Në të dyja përshtatën. I adaptushëm. Edhe shumë mirë, sepse në dyja të kërkon të jesh i përshtatëshëm edhe kjo sfidë që këqëllim që a ki vendosë vetës. E kemi datën e të aktumë nëse kur dhëtë njësësh, kur të afilash këtë? Po, unë kam vendosë më njësë me datë 27, dhe më thonë rrethorës 10, ashtu, që me mri me të 28 në ora 10 ati, dhe më thonë po shpesoj që më brenda 24 orëve me përfëndu këtë vrapë. Pra, vrapin nga Prishtina në Tiron? Nga Prishtina në Tiron. 260 km. Përfundon rrëth 24 orë. Ashtu. 260 km, dhe është tira parë që po balafaqoni me një distancë ka shtë madhe. Qysh pëshe? Po,
realisht vijon e pas vitin e kaluar kur e bën atë sfidën 150 km, u konsultova me trajnerin tim që desha me bën 200, sa më tha bënë 150, pastaj nëse e sheh veten që mundesh, vitin tjetër mundesh me provu, edhe e pas veten që mundem, edhe pse e vitin e kaluar e kam bërë shumë shpejt, domethënë e kam bërë për 12 orat 150. Këtë vit do t'jetë ritmi pak më i ulët, domethënë që mua ma mundson me përballu ato, sepse është një ritëm për mua shumë i ulët i vrapimit, kështu që besoj që do t'ja dal. Jeni i gatshëm, me keni provu dhe ma herët, dhe ma mërmendja që nuk kam pas në një sfit që do t'ju dalë për para, po shpesom që s'kam e pas. Realisht, këto distancët e gjata, ka njerë nuk mundesh me parashiku që ka mundet me ndodhë, sepse është shumë gjatë. Ta është, kërë imaginon 24 orë me vrapu, është gjatë, sepse me nejtë shtrit, ratë 24 orë edhe dhe në trupi, edhe së njësh me nejtë, me vrapu 24 orë, kështë që krejt është të këmendja jote sa e mundesh me bindë vetën. Momente që e bindë vetën që mundesh, normal të kime pos dhimbje, kime pos mundime ndryshme, mirë po të jeshtë duesh me bindë vetën të qëllimi që e ki për para edhe mos më nalë. Edhe të i kalonë edhe ato dhimbjet, në poshtën dhimbjet. Do t'jeni i shoqërum edhe nga dikush, besoj në mënyrë që të kujdeset edhe për shëndetin tuaj, për gjendjen tuaj, gjatë kohës sa ju vraponi. Po, do të kemi edhe ekipën për cilë, se dhe më thonë me një kërë që do të vinë, është doktori edhe ata shëshënia tjetër, do të kemi ata edhe normal, shëshëria e vrapuzve që do të vinë, do të më shëshërojnë pjesë, dhe më thonë dikush 20, dikush 30, dikush 50, që më të më mërëzita. Po, normal që më ta letë supa, është më mirë. Do tjetë rruga drejt ka shkojmë edhe ne me veturat tona? Po, do me thonë do të njësë nga sheshi këto, rrugës vjetër, do me thonë nga Lipjani, Shtime, Suarek, Prizrene, deri në Kofej, atje, pastaj autostradës anina për. Që me ditë, kur të shojnë njerës, me ditë që e një jo, dikur që po vrapon me datë një 27, sepse e kemë parasysh në atë ditë, njësën gjithë shumë, që të thuar drejtë Shqipërisë, me shku me festu 28 në torin atje. Po. Kështu që kemu taku edhe me shumë. Normal, ajo do tjetë edhe një motiv për mu më shumë, sepse do të ndi vetën pak ma i relaxon, kër do të isha dhe ata tjetë, kështu që do tjetë një. Qësha ke po me tunel, a i ke marrë gjitha ato regullat në kalimashë, kime mujtë me kalua ndej? Do më thonë, vetëmën brengë që e kompost tunelën, a do të ma lejojnë me hinja për jo, sepse në tunel nuk lejojnë me hinjë në kam, unë e kam e ndu që mund gjitë, nëse nuk ma lejojnë mund gjitë bjeshkës, që me kalu do më thonë bjeshkës, mirë po, na kina bo leje, kina bo kërkes, ata na kanë miratu, dhe me thonë edhe dhe të më përcjelin, dhe me thonë policia e Shqipërisë, gjatë asaj distansës 6 km në tunel, dhe tjetë diçka interesant, sepse në tunel me vrapu nuk e di qështë dhe tjetë, mirë po, besej që dhe të kalojnë edhe ta. Po, dhe tjetë, besej që dhe tjetë interesant, shumë, sepse ju e thatë më erë që zakonisht tuneli nuk shrytëzo dhe nuk lejohet. Jo, nuk lejohet, asë për komsor, asë për ciklista nuk lejohet. E provarë, masë e nga kalzonë që shështë, në qenë se tjertë nuk e kanë pasat mundësi në kalimash me shku në këmbë. Doje që të bashkoj edhe dikush tjetër pre filimi dhe në fund, sepse gjatë gjithë rrugës do të keshë shoqëri, po ke provu me folit me dikën, pre shoqënis, me bokrit rrugën bashkë, apo s'kam pas ndërshëta, s'kan qenë të përgaditur? Realisht, këtë distancë nuk ka, dhe më thonë, në Kosovës, Shqipëri, që mundën me ata me të përcjel, besoj që pjesë do të më përcjel, në dikush 20, dikush 50, sepse une jam i vetëmi, dhe më thonë, këtë distancët e gjata që i bëjt, sepse janë shumë të fështia, dhe më thonë, kërkojnë shumë punë, shumë angazhime, shumë energjie dhe shumë kostë më përgadit për këto distanca. Kështë që ata janë të mirë se ardhër, nëse dëshirojnë mundë në mundë bashkan gjitë pa problem, dhe e në thonë. Qysh kemë mujtë me, sa tu ka dash me punu për me arritërin në këtë pikë, me qeni përgaditun për një distancë të tilë, nga Prishtina në Tiranë, vrapë në këmbë? Po, të më thonë, përgaditit fizike duhet një kohë gjatë më përgadit për me marë një distancë tilë, sepse është shumë e gjatë, une që 3 vite që jam, kam bo sfidat ndryshme, dhe më thonë, kam bo kilometra shumë. Edhe, po besoj që e kom arritat nivelin që me përbalu edhe këtë distancë. Së që normal kërkojnë shumë punë dhe shumë angazhem këto disiplinat e gjatë atë vrapimi. Dhe tash më keni bërju për vojtë, sëpse përmendit e disiplinat tira të vrapimit gjatë, tash keni kalu, që ka ndohë pas vrapimit?
pasi që të përfundon vrapime, a si ndihet trupe, muskojt, dhimbjet, si trajton veten? Fatmirësisht unë për fazën e rikuperimit e kam shumë shpejt, nuk e di as vetë pse, ndoshta është edhe gjenetike, mirë po unë secilën garë që e kam bërë, për shembull vrap distanca gjata, nesër ose mas dy dite kam qenë i aftë përsëri me fillu me ushtrime, kështu që... I aftë për jetë. Më dhe normal, është një ndjenjë interesant, sepse ty t'jep motiv për më shumë, edhe unë e gjithmonë nisë në prej asaj, qka pas asaj kur ta përfundej, sepse është diçka që ty në gjallë shpresë për me punu, për me vazhdu tutje. E qka pas asaj, ka ndo një plan? Pa tjetër që po, unë më ndoj me bo distanca akoma më gjata, normal, me marrë pjesë në kampionatet botërore të vrapimit 24 orë që mbahen. Kështë. Edhe e dim që ka në vendë ndryshme të botës, ka shumë atlet që e sfidojnë vetën në të tila gara, në të tila ekspedit. Po, normal, në për botë barën, do më dhonë eventë ndryshme të vrapimeve të gjatas, për shambull ki 2 ditë vrapim, do më dhonë është kampionatë i botëroj 48 orë që të vrapim për ndalë, ki një javë vrapim, do më dhonë ka ndryshme, kështë që tash varët prej te e sa je i vendost me sfidu vetën. Shpo shumë mirë, interesant, sepse, si që tha dhe më herë, gjithë shka varet edhe në mendjen tonë. Ti kresht ashtu në shkajt mentale. Po besoj që paka shumë edhe inspironë edhe shumë tjerë që ju shohen, ku dhe që para që në qofë në intervista, apo në vrava, apo në rrugë, armelja që keni gjithmonë edhe atë komunikimin me të tjerët se që shme are qëllime, sepse ndërshëta jo vetëm nëse dojmë ju vrapu, por në fushat tjera tjetës tyra ata munden me arrit një qëllim nga këshilat që ju i jepni. Pa tjetër që po, dhe më vonë do të mundohem që përmes kësaj sfide ta dërgoj mesajën edhe tek të tjerët, dhe më vonë sepse unë kam shëshni edhe në përboqën për cilën edhe dhe më vonë edhe tek trinjet në Kosovë dhe gjithkon që mundemi, ne mundemi, edhe tjesht duesh me bindë vetën që ne ke mundësi, veç tjesht duesh me shti vetën me punu për para, sepse kër në olesh edhe me ndonë që dikush vrapon 24 orë, ose 48 orë, edhe te për një punë shumë të shkurt, ankohësh, me dhe ndosh me eliminu ato senet e kota që janë edhe me vazhdu me punu. Unë për të uroj më spari shëndet, për të uroj shumë fat, edhe shpresoj që kam shku gjithë shka si musë mirë gjatë vrapimit që do të afilosh me 27 nëntorë dhe me 28 arish në Tiranë. Faleminderit shumë, unë e pëndina i gatshëm, jam të më dhonë fazën përgatitore, kom përfundu shumë mirë, tash thjesht veç për i pres ditët. Në nëmru ditët mrapshta. Shumë suksese dhe faleminderit shumë edhe njerës që vje pjesë e emisionit tonë, sepse nuk është hera parë, ju jeni vazhdimisht për me sjell storjet tuaja të bukra me mindami shikusit tanë, në njëkosisht me inspiruata në jetën e tyre. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë.